Ish-zyrtari i lartë i Departamentit të Shtetit, Thomas Countryman, thotë se nuk është i befasuar nga vendimi për ndalimin e hyrjes në Shtetet e Bashkuara të Zotit Berisha. Nuk mendoj se audienca në Shqipëri nuk është në dieni të shkallës së korrupsionit publik që ka prekur politikan nga partitë shumta, kështu që ekziston një bazë faktike për përsaktimin. Zoti Countryman, i cili si së vendës ndihmës sekretar për Evropën mbulon të Ballkanin, thotë se megjithëse nuk i di argumentat që përbojnë bazën për këtë vendim konkret, autoriteti që Kongresi ka dhënë Departamentit të Shtetit ushtrohet me kujdes. It is only exercised if there is a solid factual basis. Ai ushtrohet vetëm nëse ekziston një bazë fort faktike për identifikim korrupsionit të konsiderueshëm. Vihet në përdorim vetëm nëse korrupsioni është i rëndësishëm dhe veçanë në ato vende ku korrupsioni është një problem serioz dhe i përhapur. Për fat të keq, Shqipëria është në atë kategori. Ai shton se shpreson që ky përcaktim të nxjisë Shqipërinë dhe vendet e rajonit të luftojnë me forcë korrupsionin. Ish-zyrtari i lartë i Departamentit të Shtetit thotë se nuk ka ndonjë arsye të fshehtë që njoftimi u bë në këtë moment dhe se burokracia në Shtetet e Bashkuara lëviz me ritmin e vet. I don't believe that the US has ever taken side. Nuk besoj se SBA kanë marrë ndonjëherë anë në Shqipëri në luftën shumë të hidhur politike mes partive kryesore, por sigurisht kur isha unë në qeveri dhe besoj edhe më pas, SBA janë shqetësuar gjithmonë për faktin se ka akuza të besueshme për korrupsion në lidhje me disa parti të ndryshme në Shqipëri. Shpresoj që ky vendim nga Shtetet e Bashkuara, i cili jam i sigurt se do të shihet si dramatik në Shqipëri, të sjellë si rezultat ripërtëritje të përpjekjeve për të ndërmarrë veprime kundër politikanëve të korruptuar nga çdo parti. Por analisti Janush Bugajski, Fondacionit Jamestown, nuk e kupton se pse është përcaktuar pikërisht Sali Berisha dhe pse në këtë moment. Nuk e kuptoj se përse veçohet një ish udhëheqës politik i cili nuk mban më poste. Kjo është diçka që mund të bëhej nga brenda vendit. Nëse ekzistojnë prova të forta, ata duhet të kërkojnë një gjysh, një hetim e të tjera, por të ndalosh dikë të udhëtoj. Kjo duket si një standard i dyfisht, diskriminim apo ato që përmenda. Pra nuk mendoj se është një ide e mirë dhe koha kur merret ky vendim nuk është e përshtatshme. Ai druhet se ky veprim do të shihet si një hap antishqiptar në rajon. Already the EU is holding Albania. Bashkimi Evropian qysh tani po e mban në distancë Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Kosova ende nuk e ka marrë liberalizimin e vizave dhe jam i sigurt se do të ketë njerëz të cilët do të thonë se ky diskriminim kundër shqiptarëve tani po praktikohet nga administrata e re në Washington. Zoti Bugajski shtron pyetjen nëse në këtë kategori do të përfshihen figura të tjera politike. There's been a lot of discussion actually about. Ka patur mjaft debate për qeverinë tanishme të Shqipërisë nëse do të përfshihet edhe kryeministri, presidenti, opozita, po vendet fqinje, Mali i Zi, Kosova e kështu me radhë. Kjo i ngjan gati hapjes së kutisë së Pandorës, pra se cilët udhëheqës nuk do të lejohen në Shtetet e Bashkuara. Analisti Bugajski pranon që ideja ka qenë që të dërgohet një sinjal i fortë në rajon, por shton se mund të bëhet fjalë për një sinjal të fortë të gabuar. Ndërsa Zoti Countryman e shën ndryshe dhe parashikon që të ketë edhe përcaktime të tjera të kësaj natyre. It should be seen as a clear signal. Duhet parë si një sinjal i qartë se korrupsioni i vazhdueshëm nga çdo parti në Shqipëri, nga çdo parti në vendet e tjera, ka pasoja për te atyre të vetë vendit dhe ndikon në marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara. Sipas tij, këto veprime janë pjesë e një prirje të administratës së Zotit Biden për ta pasur përparësi luftën ndaj korrupsionit global. Për Zërin e Amerikës, Keita Kostreci, Washington.